Mirë se erdhët në InfoPlus të nderuar shikues, po takohemi edhe sot bashkë me informacionet e fundit nga vendi dhe bota, si dhe me mysafir të ftuar, mirë po fillimisht të ndjekim lajmet. Disa automjetet të policisë së Kosovës janë nisur drejt pikës kufitare në Jarinjë në kufi me Serbinë. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, i ka thënë RTK Live se e kanë pranuar informatën për ardhjen e personave, por se e kanë ende të paqartë se kush. Ai ka thënë se bazuar në këto informacione se dikush mund të hyjë nga Serbia me motocikleta dhe mund të prishin sigurinë publike dhe këtë policia i ka bërë të gjitha përgatitjet. Tutje ai ka thënë se për shkaqe sigurie janë dërguar atje policia shtesë. Pas vendimeve për shkëputje të komunikimit me krerët e shtetit, Partia Demokratike e Kosovës ka vendosur të shkëpus koalicionet qeverise me lëvizjen vetëvendosje në nivelin lokal. Pas prishjes koalicionit ditë më parë në komunën e Gjilanit, sot PDK ka shkëputur koalicionin qeverisës me lëvizjen vetëvendosje edhe në komunën e Podujevës. Këto vendime vinë pas mbledhjes së këshillit drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, ku vendos që të shkëputet çdo lloj komunikimi zyrtar me kryeministrin Albin Kurti dhe me presidenten Vjosa Osmani, thuhet në njoftimin e PDK-s. Do të lidhemi tani drejt për drejt të nderuar shikues me zyrtarin e PDK-s në komunën e Podujevës, i cili është pra sekretari degës PDK-s në këtë komunë, zotin Rafet Lapashtica, për të marrë informacionet e fundit sa i përket prishjes koalicionit në mes të PDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje në këtë qytet. Përshëndetje, zoti Lapashtica. Përshëndetje. Atër, është thënë që kë vendim është marrë në këshillin e përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës. Si është pritur kë vendim sot për shkëputje të koalicionit në mes jush pra PDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje në komunën e Podujevës? O, në lidhje me këshillin drejtues do të shpreh korrekt, këshilli drejtues i Partisë Demokratike ka marrë vendim që të shkëputet koalicionet në të gjitha nivellet lokale në vizën vetëvendosje, njëkohësisht edhe në komunën Podujevës ka marrë këtë vendim. Na si degë kemi respektu vendimin pasi që jemi pjesë degë e Partisë Demokratike. Sigurisht që këshilli drejtues edhe aktert qendror i kanë analizuar edhe besoj që edhe ju e keni edhe deklaratën e përgjithshme të Partisë Demokratike për shkutjet koalicioneve. Ne këtë një aftem në kam jështu edhe kretari, ne kemi urejsh komunë në Podujevës me këton me të vendet edhe të drejtëri, edhe e kemi respektuar vendin dhe kanë ma organet janë të njështu me të koalicionin komunën të në prish. Zoti Lapashtica, do të merë një pies në mbledhjet e kuvendit komunal të Podujevës, duke marë parasysh që tha që keni udhequr edhe me drejtori në komunën e Podujevës, mirë po më intereson të adi pas shkëputjes së koalicionit, do të vazhdoni të jeni pies marës në kuvendin komunal, pra në kohët kur do të mbahet asambleja komunale? Sigurisht po, asambleja do të marrin pjesë në mbledhjet e kuvendit, në do të adim rodin të në të qëtarë, diri me tani në si degja dhe dëse edhe një legje që ndërë ka qenë i knoqën me drejtimin e dy drejtërive që kanë do drejtura tonë dhe kretori të vendit, në kemi pas asë një skandal, kanë kjo dhe tjere në dhe kretorën do të ligjit. Asambleja sigurisht ata e kanë mandatin dhe do të marrin pjesë në mbledhjet e kuvendit, edhe dhe të shqytojnë punët në bazë të kërkesave shqytetare. Zoti Lapashtica, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt dhe për të gjitha informacionet që i dhatë për shikuesit e televizionit Kosovës, sa i përket pra shkëputjes koalicionit në mes të Partisë Demokratike të Kosovës dhe lëvizjes vetëvendosje, të cilat kanë qenë pra të nderuar shikues në bashkëqeverisje në komunën e Podujevës. Do të mundohemi që në këto momente të kemi në lidhje të drejt për drejt edhe zyrtarin për informim televizjes
vetëvendosje, zotin Fatir Zhitia, i cili gjatë ditës na është thënë që po do të paraqitet në këtë edicion të Info Plusit, mirë po nga regjia më bëjmë dije se ende zotin Zhitia nuk e kemi në lidhje të drejtë për drejtë për të marrë informacionet e fundit dhe për të parë se si do të funksionoj qeverisja lokale në komunën e Podujevës pas asaj të Gjilanit, pra deri tash janë dy komuna në të cilat Partia Demokratike e Kosovës ka vendosur që të shkëpus koalicionet me lëvizjen vetëvendosje, kjo pra vjen pasi që këshili i përgjithshëm i PDK-s ka marrë vendim që të shkëpus çdo lloj komunikimi me kryeministrin Albin Kurti dhe me presidenten Vjosa Osmani, për siç është thënë nga zyrtarët e PDK-s, këta do të vazhdojnë takimet vetëm në ditën kur presidentja Osmani do të marrë vendim për shpalljen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Unë do të vazhdoj rrjedhën e magazines me informacionet të tjera të ditës, sa po ta kemi zotin Zhitia në lidhje, ne do të kyçim drejt për drejt për të marrë informacionet e fundit. Do të vazhdojmë rrjedhën e edicionit me informacionet të tjera të ditës. Sladjana Pantovic, nën kryetare komunës së Zveçanit, është shkarkuar nga detyra. Kryetari komunës së Zveçanit Ilir Peci ka njoftuar se ka shkarkuar nga detyra nën kryetaren e komunës, për siç ka thënë ai, si pasoj e mos përmbushjes së detyrave nga ana e saj, te kalimit të kompetencave, si dhe mos punës në shërbim të të gjithë qytetarve të komunës, ka shkruar Peci në njoftimin e tij në Facebook. E kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim shefin e ri të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, Giovanni Petro Barbano, me rastin e fillimit të mandatit të tij. Në komunikatën e qeverisë së Kosovës thuhet se kryeministri Kurti theksoi përkushtimin e qeverisë për shtet ligjor, demokraci dhe mbrojtje të lirive dhe të drejtave të njeriut të të gjithë qytetarëve që jetojnë në Republikën e Kosovës. Nga regjia më bëjmë dije se tashmë kemi në lidhje të drejt për drejt zyrtarin e lëvizjes vetëvendosje, një herë është edhe zëdhënës i komunës Podujevës, zotin Fatir Zhitia, me të cilin do të mundohemi që të flasim në lidhje me shkëputjen e koalicionit në mes të PDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Zotin Zhitia, përshëndetje. Përshëndetje për juve. Atër, komuna e Podujevës është komuna e dytë që prishet koalicioni në mes të PDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Dihet që në këtë komun PDK-ja ka udhëhequr edhe me drejtori, si do të shkojë tutje menaxhimi i komunës dhe qeverisja lokale pas prishjes së koalicionit. Po, është e vërtetë që sot janë të rjekur dy drejtor komunal të cilët vinë nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, por e vërteta është qëndrën se lëvizja vetëvendosje nuk ka pasur koalicion të hapur dhe zyrtar me Partinë Demokratike të Kosovës, por kemi pasur në kodet e bashkëpunimit, kemi pasur që ata të mbështesin në projekte tona dhe ne të inkuadrojmë dy prej tyre në si pjesë të qeverisjes komunale në ekzekutivin komunal. Po mirë, ky bashkëpunim tash pas dorëheqjes së dy drejtorëve të Partisë Demokratike të Kosovës, si do të vazhdoj, do të gjeni bashkëpunime, si që thoni ju, me partitë e tjera të cilat janë në kuvendin komunal të Podujevës? Po, drejtorët komunale kanë ofruar dorëheqjen e tyre, megjithatë Partia Demokratike ka nxjerrë një komunikate të cilën e informon publikun se ata do të rriqen nga ky koalicion dhe është qëndrimi tyre. Megjithatë, ne besojmë se bashkëpunimi që kemi ndërtuar për një vit e gjysmë me Partinë Demokratike këtu në Podujevë do të vazhdoj dhe do të shtyjmë përpara projekte të cilat janë në interes të përgjithshëm. Zoti Zhitia, shumë e qartë nga Partia Demokratike e Kosovës thuhet që i gjithë vendimi pra ka ardhur pasi është mbledhur këshilli i përgjithshëm i kësaj partie. E thash edhe pak më parë që Partia Demokratike e Kosovës ka vendosur që të shkëpus komunikimin edhe me presidentin Vjosa Osmani, por edhe me kryeministrin Albin Kurti, ndërkohë që kemi dy komunat të cilat janë shkëputur bashkëpunimet në mes të lëvizjes vetëvendosje
Davosi dhe Partisë Demokratike, sot në komunën ku ju menaxhoni dy drejtorë kanë paraqitur dorëheqjen, në ndërkohë ju vazhdoni dhe pritni që edhe më tutje të keni bashkëpunim me Partinë Demokratike të Kosovës pavarësisht gjithë situatës së krijuar dhe pavarësisht paralajmërimeve edhe nga Këshilli i Përgjithshëm, por edhe pas dorëheqjeve të dy drejtorëve të komunës së Podujevës. Për kundër dalimeve të shumta që ka Levizia vetëvendose me Partinë Demokratike të Kosovës në nivelin qendror, ne këtu në nivelin lokal kemi pasur një bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë dhe dy drejtorë të cilët kanë qenë nga radhët e Partisë Demokratike, përveç kontributit dhe punës të mirë që kanë bërë, kanë qenë shumë bashkëpunues dhe korrekt në kuadrin e qeverisjes komunale në Podujevë dhe ky ka qenë vendim nga ana nivelit qendror për të cilin është marrë direkt në fund dështa arbitrare, por nuk dua ta gjykoj vendimin e partisë demokratike të Kosovës, sepse nuk më takon mua që të flas për këtë çështje, por megjithatë ne besojmë se përkundër kësaj situate të krijuar, asamblesë nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës do të vazhdojnë që të mbështesin projekte të cilat i kemi filluar bashkarisht edhe në interes të qytetarëve Lapjan, të cilat janë shumë projekte të mëdha dhe po bëhet punë e mirë këtu në Podujevë dhe ata tashmë e kanë ofruar mbështetjen e tyre që përkundër se bashkëpunimi formalisht nuk mund të vazhdojë për shkak se ka qenë vendim i prerë i Partisë Demokratike nga niveli qendror, bashkëpunimi në nivelin lokal me asamblesë nga radhët e PDK-s besojmë se do të vazhdojë. Besoni se do të vazhdojmë, po çka dhe si do të menaxhohet tutje pas dorëheqjes së dy drejtorëve? Do të zëvendësohen nga antarë të lëvizjes vetëvendosje, apo me njëherë keni filluar takimet edhe me partit e tjera në këtë komunë për të zëvendësuar dy drejtorët e Partisë Demokratike të cilët sa kanë ofruar dorëheqjen? Emrimi është në diskrecionin e kryetarit komunës dhe ai e vlerëson se kush është më adekuat apo mbos edhe të marrëveshjeve politike, por megjithatë besoj që së shpejti do të informohet opinioni publik për hapat e më të tjeshëm. Sipas situatës së krijuar, ne besojmë që nga javë ardhme do të gjendet zgjidhje shpejt dhe kryetari i komunës do të emërojë dy drejtorë të ri, duke për shkak se tashmë vendet e drejtorit të bujqësisë dhe drejtoreshës së administratës kanë mbetur të zbrasta në komunën e Podujevës. Nuk po synojmë që të kemi ndonjë marrëveshje tjetër apo ndonjë koalicion me ndonjë subjekt tjetër, për shkak se siç e thashë më herët, Lëvizja vetëvendose ka garuar vetëm në zgjedhje, i ka fituar vetë ato zgjedhje dhe ka qeverisur në formë të bashkëpunimit me Partinë Demokratike, por pa pasur ndonjë koalicion formal. Dhe në kuadër të kësaj kryetari i komunës besoi që së shpejti do të emëroj drejtar të ri komunal dhe ata do të jenë nga radhët e lëvizjes vetëvendosje. Zoti Zhitia, unë të falenderoj për këtë paraqitje të drejtë për drejtë nga komuna e Podujevës. Të nderuar shikues, ne vazhdojmë tutje rrjedhën e magazinës me informacione të tjera të ditës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama pas Kosovës ka vazhduar udhtimin drejt Bosnjës, ku ka zhvilluar takim me liderët e atjeshëm. Në konferencë me kryetaren e Këshillit të Ministrave të Bosnjës, Rama foli për procesin e Berlinit dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura në kuadër të këtij procesi në veçantë atë për lëvizjen e lirë me letërnjoftime për qytetarët e Kosovës. Aktualisht Rama gjendet në Maltëzi, ndërkohë në mbrëmje ai do të ketë takim me kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vučić. Mbron edhe interesat e shqiptarëve në Kosovë dhe në vende tjera dhe unë ja thash dhe kryeministres që ne jemi shumë të interesuar që marrëveshjet e procesit Berlinit dhe në radhë parë marrëveshja për lëvizjen e lirë me kartë identiteti për qytetarët shqiptarë të Republikës Kosovës të mundësohet, sepse është e pakuptimt që ne të kemi problematika të kësaj natyre që zbresin deri në nivelin e qytetarëve, ndërkohë që politika duhet të shërbejë në radhë parë të gjithë qytetarëve pa dallim. Nga ana tjetër, erdha këtu për ta informuar kryeministren për çka ne duam të bëjmë në samitin e procesit Berlinit në Tiranë në muajin tetor.
Tirani. Dhe se si ne dëshirojmë që të ndërtojmë një qëndrim përbashkët të gjashtë shteteve të Ballkanit Perëndimor për ta shfrytëzuar samitin e Tiranës si një samit ku të marrë jetë edhe plani i një financimi të ri dhe një mbështetje të re ekonomike nga ana e Bashkimit Evropian për këto 6 vende. Prezidenti i Shqipërisë Bajram Begaj bëri thirrje që Kosova dhe Serbia ta respektojnë marrëveshjet për të cilat janë pajtuar. Ai nga Azerbajxhani theksoi se prosperiteti dhe jo konflikti duhet të jenë busulla orientimit të marrëdhënieve bilaterale dhe rajonale. Shpreha bindjen se stabiliteti rajonal në Ballkanin Perëndimor është element i domosdoshëm, Kosova dhe Serbia janë palë negociuese për zgjidhjen e çdo mosmarrveshje dhe të ndërtimit të një frymë të re bashkëpunimi mes njëri tjetrit. Respektimi i marrëdhënieve të dekartësuara nga palët si mes tyre dhe në forumet ndërkombëtare duhet të jetë pikë orientimi drejt paqes së qëndrueshme. Prosperiteti dhe jo konflikti duhet të jenë busulla e orientimit të mbarvajtjes bilaterale dhe rajonale. Do të ndjekim tash një intervist me Kushtrim Gara nga Komisioni Qeveritar për të zhdukurin të cilën e kemi zhvilluar gjatë ditës e sotme. Gara në këtë intervist ka bërë të ditur se institucionet e Kosovës po angazhohen dhe kanë filluar gërmimet në disa pjesë të Kosovës. Si pas ti, sfidë mbetet realizimi i gërmimeve në teritorin e Serbisë. Ndjekim bashkë këtë intervist dhe më pastaj do të kthehemi përsëri në studio me informacione dhe me mysafir të tjerë. Zoti Gara, mirë se erdhe. Këto ditë Komisioni për Personat e Pagjetur ka filluar gërmimet në disa pjesë të Kosovës sa i përket mundësisë gjetjeve të personave të zhdukur, të vrarë gjatë luftës. Si po shkon gjithë ky proces? Faleminderit Anja për mundësinë për ftesën. Sigurisht, siç edhe është bërë publike, gjatë këtyre ditëve ose gjatë këtyre javëve ka një dinamikë të shtuar në kuptim të aktivitetet që janë dukur u realizuar në teren, kuptim ndërmimin vlerësuese, me që kemi potencuar vazhdimësi në momentin e përshtatjes ose në kushtet e përshtatshme klimatikas atmosferike, fal kushtet të modit, sigurisht që institucionet e Republikës së Kosovës, këtë rast Komisioni Qeveritar, po gjithsesi mekanizmat profesional institucional si Instituti Mjedisit Zgjore, Drejtoria Policisë për Hetimin e Krimeve të Luftës, gjithnjë zbatim të urdhëresa ose urdhrave që lëshohen nga këtë rast Departamenti Special i Gjykatës Themelore në Prishtinë, pas kërkesave nga Prokuroria Speciale, realizojnë një sërë aktivitete është kuptim gërmime vlerësuese. Gjithmonë po flasim këtë rast për aktivitete vlerësuese ose gërmim në lokacione mbrapa territorit të Republikës Kosovës. Dhe gjatë këtyre javëve jemi të fokusuar në dy lokacione ose jemi të fokusuar në them disa pika mbrapa lokacione në regionin e Prishtinës. Kemi filluar në fillim të javës, domethënë me gërmimet në lokacionin e Kishnicë, domethënë në fshat këtu afër Prishtinës dhe Gračanicës. Dhe për vazhduar dje me gërmimet në lagjin, domethënë në varzat e Prishtinës në lagjin Arbëria. Në lokacionin e Kishnicë, sigurisht që do të themi ditë ndjem ose një javë ndjem, por nuk përshtohet mundësia që të rikthehemi në lokacionin në lagjin Arbëria. Para se të vazhdojmë me gërmimet në lagjin Arbëria, pra në varrezat e qytetit, por flasim gjithmonë për opsionin në varrezat e qytetit. Edhe para se të vazhdojmë me gërmimet në ose të fillojmë me gërmimet në Kishnicë, gjatë këtij viti ne kemi qenë fokusuar në tre lokacione tjera mbrapa territorit të Republikës së Kosovës, siç ka qenë lokacioni i varrezat e qytetit, po ashtu qytetin e Prishtinës në lagjin Mat apo Matiçan, domethënë në periferinë e Prishtinës. Dhe saksisht emërtimi i lokacionit është varrezat e muhaxherëve në lagjën Mat. Dhe një gërmim që ka ndodhur në një fshat të komunës Podijevës, në fshatin Rep të Podijevës, dhe gërmimet që po ndodhin në një fshat të komunës së Kamnicës. Megjithatë, në këto tri raste, në këtë rast në lagjën Mat, siç është bërë publike, janë gjetur varros beti mortor të një personi ose një individi viktimë luftës. Edhe pse gjatë gërmimit ne kemi qenë fokusuar në përpjekje të gjejmë zhvarrosim eshat të dy personave. Pra, rrjedhimisht i bie që në lokacionin në lagjën e Mat do të rikthehemi, megjithatë pas të rikthehemi ka nevojë lëshme se nevojshme të shqyrtojmë një sër dokumente që ne i kemi. Ashtu siç nuk përshtohet mundësia të rikthehemi në lagjën në fshatin e Kamenicës, domethënë në fshatin komunën Kamenicës dhe në komunën e Podijevës. Pra, lokacionin në territorin e Republikës së Kosovës, që tani po i trajtojmë,
janë kryesisht lokacione së raste në cilat ne jemi të fokusuar pas një them analizet ose shqyrtim të cilësisht në gjitha informatat që ne posedojmë si institucionet Republikës Kosovës, duke adresu pas edhe njësër informatat që pranojmë nga dëshmitarë që të darë ndryshme. Ajo që mbetet shqetësuese, sfiduese, mbetet mungesa informacioneve të besueshme ose mungesa informacioneve kredibili, dhe pashmangshëm kur them mungesa informacioneve të besueshme, kjo ndërlidhet gjithsesi me mungesën e gatishmërisë të palës serbe për që në bashkëpunuesi në këtë proces. Po, deri tash është gjetur, janë gjetur mbetjet vetëm të një personi. Në lagjën matë një personi, ndërsa po ashtu dje në lagjën, do në varëza qytetit, në lagjën Arbi, në varëza qytetit Prishtinës, janë gjithë zhvarosur mbetjet mërtore të një personi ose një individi, megjithatë për të qenë shumë korrekt edhe në raport me familjet, rastin në lagjën Arbi, pra rastin nga varëza qytetit, lagjën Arbi apo lagjën Dragodan, siç njihet në përgjithësi, ndërlidhet me një rast që ne e quajmë si rast për konfirmim identiteti. Do të thonë paraprakisht vetëm supozohet ose dyshohet për cilin person bëhet fjalë, dhe pastaj në këtë rast do të thonë pas zhvarroses, pas ekzaminimeve të nevojshme juridike nga ana ekspertëve antropologëve tan, do të thonë ekspertët të Institutit Mjekësisë Ligjore, edhe mostra kur dërgohet për analizat të ADN-s do të dërgohet me identifikim të presupozuar. Do të thonë do të shohim nëse jemi të fol për rastin në cilin duhet të konfirmojë identiteti. Por për të qenë shumë korrekt me procesin. Lokacioni i varrezave të qytetit Prishtinës, pra në lagjën Arbëria. Ashtu siç edhe janë edhe lokacionet e varrezave të qyteteve të mëdha, Mpej, Prizren, Mitrovic, Gjakov, janë lokacione së rastit që do të vazhdojnë të jesë në pjesë e agjendës të institucioneve, kuptim trajtimit të vazhdimsi. Meqë e kemi theksuar gjithmonë vazhdimsi që forcat serbe, policore ushtarake, gjatë kohës luftës, hapësirat e varrezave të qyteteve të mëdha, i kam përdorur për groposje, po them groposje, sepse varrosja me sa të të kishte një procedurë ose një ceremoni ose një procedurë të dinjitetshme, por për groposje të viktimave ose kufomave të viktimave të luftës, në përpjekje tyre të fshehen gjurmëve të krimit, sepse në raste të tilla, mungesë të informacioneve të sakta, mungesë të informacioneve besueshme, kredibile, mungesë të skicave, mungesë të dhënave, hartave që janë në arkivat e institucioneve serbe, domethënë mungesë të informatave, mundësia për të gabu ose mundësia për të mos qenë them sigurt ose të sakt ose të suksesshëm nëse mund të përdor këtë fjalë në kuptim të gërmimit të gjetës së eshtrave ose betejë mortore të viktimave të flutës, do të thonë mundësia është gjithmonë e madhe për të qenë në këtë rast edhe jo të sakt në procesin e gërmimit. Prandaj në lokacione të tilla, si në rastin e varrezave të qytetit Prishtinës, edhe në rastin e varrezave të qytetit Mla, ashtu si në lagjën Mat, gjithmonë do të jemi edhe po punohet me shumë kujdes. E di që shpeshherë krijohet përshtypja që po themi disa në njëtin lokacion, por kjo vjen si rezultati mungesë të informacioneve. Para mungesë të informacioneve, këtë rast mungesa bashkëpunimi nga pala sërbë, por të njëtën kohë të mungesë të informacioneve, është mëse nevojshme, që për momentin nuk i kemi interesi, që të posedojmë edhe gjitha informatat nga mekanizma ndërkombëtare që kanë qenë pjesë e këtij procesi. Për shembull, në vitet e para pas luftës, lokacioni në varrezat të qytetit të Prishtinës, pra në lagjën Arbëria, është trajtuar nga ekipet ndërkombëtare që kanë qenë pjesë e këtij procesi, me qindra viktima të zhvarrosura, për momentin ndikon më shumë se do të mbetet mortuar që përfaqësojnë më shumë se 80 individ, më shumë se 80 persona, vazhdojnë të jenë morgun institutit mjekësor si të pa identifikuar të zhvarrosa pikërisht në këtë hapësirë. Por në të njëjtën kohë, ne mbas një analizë që kemi bërë, shohim që kemi edhe një numër konsiderueshëm të viktimave që vazhdojnë të jenë nisën e persona të dukur, dhe të cilët për herë të fundit janë parë qoftë në spitalin e Prishtinës, qoftë kemi shënime që kanë kaluar nëpër morgun e Prishtinës, do të thonë gjatë kohës luftës, ose janë rrëmbyllur zhduk qytetin e Prishtinës. Dhe të njëjtën kohë pastaj kemi pra mbetje mortore të më shumë se 80 individë ose 80 persona. Mostrat e këtyre mbetje mortore që dërgojnë për analizë të ADN-s nuk përputhen me mostrat e gjakut të familjeve të zhdukurve të Prishtinës apo të rasteve të personave të zhdukur me forcë që potencova që mbas shënimeve që ne kemi për herë fundi janë pa në spitalin e Prishtinës ose kanë kaluar nëpër morgun e Prishtinës gjatë kohës luftës. Prandaj për të evituar gabime të tilla kushtimisht ose për edhe të përmisu gabime të tilla, por edhe përpjekje që t'i japim përgjigje familjeve që vazhdojnë të jetojnë jo vetëm me dhimbje, por edhe ankthen e pjesën e tonë si atë vite, ne po bëjmë përpjekje që të ketë një dinamik në kuptim gërmimi vlerësuese, megjithatë po duhet gjithsesi që ekipet tona të vazhdojnë punën jo vetëm me profesionalizmin, gjithsesi me profesionalizmin më të lartë, edhe me përkushtim, por edhe me kujdesin e shtuar për shkak të specifikave ose kompleksitetit të këtyre lokacioneve. Po, javëve të ardhshme keni paralajmëruar që do të vazhdojnë gërmimet jo vetëm në këtë pjesë të Prishtinës dhe Kamenicës e Podujevës, po keni paralajmëruar edhe gërmime në qytetin e Mitrovicës dhe në qytetin e Gjakovës, po më intereson ta di deri tash keni marrë informacione nga qytetarët se edhe në këto dy lokacione mund të ketë persona të zhdukur të cilët janë groposur nga forcat paramilitare serbe gjatë viteve 98-99. Në të dy rastet që presim të trajtojmë gjatë ditëve mbijem, janë rastet që këtë rast do të më shprehë mirënjohje falënderimin për komitetin ndërkombëtar të kryqit kuq,
përmes të cilëve në një pjesë të arkiva ndërkombëtar ne kemi pas qasje dhe bashkë me kolegë nga Komiteti Ndërkombëtar të Kryqit Kuq, por edhe me zyrtarë që janë të angazhuar poshtë me mbështetjen e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit Kuq, por edhe me ekipet tona, qoftë nga policia e Kosovës apo nga Instituti Mjedisi Zgjore, në gjatë shqyrtimit të informatave dhënave nga arkivat ndërkombëtare, kemi konkluduar ose kemi vlerësuar që është më së nevojshme të rikthehemi në këto dy lokacione. Po e them të rikthehemi sepse çdo dy raste, të lokacionin në Mitrovicë, po lokacionin në komunën Gjakovës, janë lokacione së raste që janë drejtuar në ditët e para pas luftës nga ekipe ndërkombëtare që kanë qenë pjesë e këtij procesi. Në rastin e Mitrovicës po flasim diku kanë qenë 28 viktima të varrosur në këtë zonë, këtë fshat nuk po e përmendim, fshati më sot kur do të vazhdojmë ngarmimet sigurisht që do të bëhet publike nuk është problem, po më sot për shkak të respektit të familjeve, do të jem pak i rezervuar për momentin. Këtë lokacion kanë qenë varrosur edhe groposur 28 viktima. Ditë nga forcat serbe. Përpjekjet e tyre tash të fshehen zhurmë të krimit. Ditë e parë pas luftës, ekipet ndërkombëtare në tribunalin e Hagës kanë zhvorros tonë 28 kufoma. Dhe në atë kohë me metodë tradicionale, pra jo me metodën shkencore përmes ADN-s, po metoda tradicionale qoftë bazë veshmbathjeve apo dhënave të tjera, kanë arritur të identifikojnë disa prej tyre. Dikon 18 viktima dhe ju kanë dërzuar familjeve për ribarim. Ndërkohë, kufomat e 10 viktimave janë kthyer në lokacionin fjalë, por të njëjtën kohë rrobat veshmbathje që janë gjetë dhe janë tërheqë, domethënë nga lokacioni, bashkë me në kohë të procesit zhvarrimit, domethënë bashkë me kufomat, janë dërzuar në këtë rast institucione ose autoritete lokale, cilat përmes formave të ndryshme, në këtë kohë po flas për ditët e para të pas luftës, qoftë të ekspozimit të rrobave, kanë bërë përpjekje që të jenë kontakt me familjet e viktimave dhe personave që në atë kohë ishin në listën e personave zhdukur. Dhe në bazë të ekspozimit të rrobave, veçtëtarët, familjarët janë kthyer në lokacion, sepse veç është ka qenë dieni ku është lokacioni, domethënë ka qenë ditur ku është lokacioni, dhe kanë zhvarros vetë familjar diku në mbetjen mortore të gjallë viktimave që kanë arritur ta identifikojnë. Ndërkohë janë kthyer prapë ekipet ndërkombëtare të UNMIK-ut, po ashtu në një proces tjetër të zhvarrimit, pa e ditur saktësisht numrin e viktimave që janë zhvarros nga veçtëtarët, edhe numri i viktimave që janë zhvorosur nga ekipi ndërkombëtar, po flas tek shtatë në tribunalin e Hagës, dhe kur po flas tash këtu ekipet e nomikë kjo bën vitin 2002, pas vitit 2002. Edhe kanë zhvorosur një numër të viktimave dhe mbas të analizave që ne kemi vlerësuar, ne po supozojmë, po tani po supozojmë derisa të konfirmohet që në këtë lokacion duhet të jenë eshtrat ose kufomat edhe ose mbetje mortore të tre viktimave, domethënë të tre personave që janë në listën e personave të zhdukur me forcë. E të cilët janë nga qyteti Mitrovica. Nga qyteti Mitrovica. Ne do të rikthehemi këtë lokacion që po i bie ky proces gërmues lërsues që do të realizohet nga ana jonë, do të jetë gërmimi ose zhvarrimi i katërt këtë lokacion. Domethënë të përfshihet gërmimet që kanë ndodhur nga vetë familjarët ose zhvarroset që kanë ndodhur për shkak mënyrës se si në atë kohë ditë e parë pas luftës vetë familjarët shtetar kanë arritur të organizojnë. A ka ndodhur zoti Gara që në atë kohë të bëhen gabime sa i përket identifikimit të viktimave? Kjo do të jetë faza e dytë. Kjo do të jetë faza e dytë edhe në rastin fjalë, por edhe në rastin e trajtimit të rasteve potencialisht të keq identifikimeve, e para që do të më thonë fjali, po them kështu pak më ngadalë që të jem shumë i qartë. Nasi në rëthonë nuk do thotë që gjitha viktimat të identifikuara me metodë tradicionale janë gabim. Nasi në rëthonë jo. Po në raset caktume, ku ne si institucione, me rekomandime, sugjerime të ekspertëve tonë, arrim konkludimin ose vlerësim që po, kjo rast të duhet të rikontaktohet, qoftë me mundësin për donë mosra shtesë gjakut, qoftë ndoshta dhe mundësin për të hapë, rehap varin, që të procedohet pasaj me analizat të nësë, atëherë janë rastet që ne po i kontaktojmë si institucione dhe një farforme është një lloj të bashkëpunimi kështu bilateral me institucionin dhe këtyre familjeve dhe ajo që është të rëndësishme që mund do të më shpejtë gjithsesi më njohin që në asnjë rast të tillë përkundër për të rirë së dëmbjes së emocioneve në asnjë rast të tillë ne nuk kemi pas ndonjë hezitim nga ana familjare gjithmonë familje përkundër them këtyre shqetësimeve dëmbjes së përtrirjes së dëmbjes gjithmonë kanë tregu gatishmëri për bashkëpunim me institucionet. Por, prapë po riteksoj, në asnjë rrethon nuk do të thotë se gjitha rastet të viktimave të identifikuar në vitet e para të luftës, por flasim më shumë se 2000 viktima. Në vitet e para të luftës, domethënë pa para të përdorimit të analizës së ADN-s. Mes në rastin e luftës së Kosovës, analiza ADN-s si metodë për identifikim të viktimave të luftës ka filluar të aplikohet nga vitit 2003 këndej, mbas një marrëveshje që në atë kohë ka pas komisioni ndërkombëtar për persona të zhdukur, me administratën ose misionin e UNMIK-ut. Një marrëveshje që pastaj është përtrirë diku në vitin 2019 nga Qeveria e Republikës së Kosovës me Komisionin Ndërkombëtar, edhe tani Komisioni Ndërkombëtar për Personazh Dukur vazhdojnë mbështet institucionet e Republikës së Kosovës, vazhdojnë mbështet qytetarët e Kosovës, shoqërinë tonë
përmes ofrimit të analizat dënes pas një këtem kosto financiare për institucionet e shtetit, dhe në këtë rast sigurisht edhe Komisioni Ndërmtar, ashtu si Komiteti Ndërmtar të Kishkuq, besin dy nga partnerët këtë procesi që janë vazhdimsi në koordinim edhe mbështetje të punës së institucionit të Republikës së Kosovës. Kjo është lokacioni Mitrovica, ndërsa lokacioni Gjakov, edhe këtë lokacioni bie të rikthehemi, për shkak se këtë lokacion është trajtuar në ditët e para. Domethënë të gjitha këto janë nuk janë lokacione të reja, janë lokacione në të cilat është gërmuar, është punuar më herët dhe po riktheheni përsëri për të shikuar. Në rast të mërë teritorit të Republikës Kosovës i bie të rikthehemi, pikërisht mbi bazën kësaj thash qoftë danave nga raport analitike që po pranojmë nga Komiteti Ndërmtar të Kyçikuç, apo danat që ne po analizojmë bashkë me ekipet tona, këtë rast të përfshirë zyrtarët që i kemi me angazhimin, doan si mbështetje komisionit me angazhimin e komitetit, ose me përkrahje Komitetit Ndërmtar të Kyçikuç. Lokacioni në qytetin e Gjakovës, domethënë ka qenë varrez primare, po e them varrez primare që është përdorur nga forcat serbe, si varrez masiv i jashtëleshme, të cilën janë gropos eshtrat ose kufomat qindra viktimave nga tri masakrë në qytetin Gjakovës. Kjo hapësirë që është afër lumit Drin, ku kanë qenë gashmë ato fush gropat tërheqës, gurve, rërës, do në afër lumit, është përdur nga forcat sërbe në fund të muajt. Prill, pastaj në fund të muajt maj, mbi bazën edhe të pamjëm së tritorë që ne kemë siguru për mes Komitetit Ndërmtar të Kyçikuq për këtë lokacion, janë evidente levizje të ndryshimet këtë hapësirë, pra në fund të muajt maj, kufomat janë tërheqë nga ky lokacion, kur them janë tërheqë, këtë rast po flasim për makineri tron të përdorur nga forcat policore të ushtarakës serbe në tërheqjen e kufomave. Dhe është konfirmuar pastaj që këto kufoma ose viktimat që janë tërheqë nga ky lokacion janë gjetë dhe zhvarros diku 3 vite pas luftës, pra në vitin 2001-2002 në një nga them lokacionet ose 5 varrezë masive në territorin serbis, për këtë rast po flasim për varrezë masive në afërsitë të liçenit Perucas, përkatësisht në zonën e Bajnabashtës. Dhe pamundësi me çfarë theksova që janë tërhequr me forca ose me mjet të rënda, makineri tron, ka qenë pamundur të tërheqin gjitha them pjesë kockore edhe skeletore. Atëherë në ditët e para pas luftës, qytetarët banorët e kësaj zone kanë has, kanë pa, kanë vrejt njësër, them, pjesë kockore, eshtra, pjesë të trupit, doan të njeriut. Në këtë hapësirë kanë njoftuar mekanizmat sot autoritetet ndërmtare që janë pjesë, kanë qenë pjesë e këtij procesi, këtë rast po flasim për ekipe gratis të Danimarkës, daneze dhe suedez, cilët kanë vizituar lokacionin, kanë dërheqë ato pjesë kockore dhe i kanë sistemuar përkohësisht në varrezat e qytetit Gjakovës për në lagjen Brekoc. Dhe këto pastaj eshtra janë zhvorros nga ky lokacion, pra nga varrezat e Brekocit, dhe procedurë përmes dënës janë identifikuar dhe është konfirmuar që përkasin ose përfaqësojnë 16 viktima të luftës. Dhe bashkë me kur do të analizojmë që ne e kemi bërë dhe jemi duke i shqyrtuar këto informata, e shohim që bashkë me këto 16 viktima ne kemi ende persona që vazhdojnë të jenë nisën e personave duke më fort. Prandaj pavarësisht faqe nuk po marrin një përgjigje nga pala serbe për tu rikthy, sepse ka vazhdimsi kërkesa nga ana jonë që të shërtojmë mundësinë për tu rikthy në një rivlerësim të tri lokacioneve varreza masive në territorin e Serbisë, këtë rast Batanic, Petrosi dhe në zonën e Bajnabashit Perucas. Me që në bazë danave që kemi, gjithmonë është pikpyetja nëse të rapsirat e nevojshme janë trajtuar në kuptim vlerësimit të këtij lokacioni. Kjo nuk do të thotë se ne pavarësisht faktit që nuk u marrim përgjigje nga Serbia, me kërkesat janë vazhdueshme nga ana jonë, por me situatën në këtë rast ne përpjekje institucionale që familjet ju lecohet dhimbja e dhënës të fundit ne do të kthehemi në këtë lokacion. Po, zoti Gara, sfidë për juve, për institucionet mbetet çasja në territorin e Republikës së Serbisë, si komision keni bërë kërkesë direkte, nëse nuk gaboj me datën 2 qershor të këtij viti tek institucionet, tek qeveria serbe, që t'ju lejohet gërmimi në varrezat masive dhe çasja në arkivat e Serbisë deri tash. Jam bërë më shumë se një muaj dhe si komision nuk keni marrë ende ndonjë përgjigje, ja tash e kemi edhe kërkesën pra në video wall që po na shfaqet. Me datën 1 qershor pikërisht, domethënë duke u referuar edhe zotimeve nga deklarata 2 majit, e arritën kuadrët e dialogut Brusel, kërësu si Komision Qeritarë të Bërgjës Kosovës, ka adresu kërkes të ju referu, do në thanë, pikrështë deklaratës, një nga zotimet që është që palën, këtë rast të dhe pala sërbe, ose para gjithë është pala sërbe, obligohet që të vëndë dispozicion të i procesit të dhënën nga arkivat e tyre, sigurisht që është një nga shkesa të mëse shkesa parë, kësaj natyre duke specifiku saksisht, edhe brigadin ose njësitin ushtarak të ish Jugoslavisë, për cilin ose informatën nga cilat duhet dhe në dispozicion të i procesi, mbi bazën e cila pastaj ne do të mund të procedonim qoftë me aktivitetet e gërmuese në teren, apo do të mund të jepnim përgjigje familjeve për fatin dhe vendodhjen të dashur tyre si një drejt elementar që garantohet me legislacionin fuqijor në Republikën e Kosovës, me gjitha ligjet e konventa që trajtojnë këtë çështje. Ne sigurisht që nuk ka përgjigje, me vazhdimsi po e themi që
është shqetësuese, është sfiduese në proces, jo vetëm mungesa bashkëpunimit ose mungesa informata nga që do duhet vinin nga pala sërbe, por në vazhdimësi qasja politizuese pala sërbe Karshiu se kundrejt kësaj problematike. Krahas shkresës fjalë, në vazhdimësi, në takimet që mbahen, gjithmonë ka një sër kërkesash për një sër lokacionesh, tani më të shënjuar ose të markuar në territorin e Serbisë, qoftë lokacione të reja për cilat kërkohet, fillohet me gërmimet, do të thonë lokacione ndryshme në territor, kryesisht tash për momentin jemi forcuar në regionin e Rashës dhe regionin e Pazarit, apo edhe me mundësinë për të rikthyer në lokacione pavarësisht faktit që janë drejtuar në vitet e para pas luftës, si në rastin e zonës ushtarake në Bajtanic dhe zonës ushtarake me stanë nuk përdoret në Petrovë, do të thonë kufi me Romanin, apo edhe në afërsitë të liçenit Peruqas në zonën e Bajnabashtës. Qoftë, do të thonë këto raste ku ne po kërkojmë të rikthehemi për të vlerësuar tërësi hapësirën e nevojshme, sigurisht që ka mungesë të datave, pra në kuptim caktimit datës për të fillu gërmimin ose për të vazhdu gërmimin lokacionit që për ne mbesin si të pa përfunduara. Do thonë, ashtu si që ka munges përgjigjës në letrën në shkresën konkrete ose trasit konkrete, do më thonë të datës një qëshor, ku në këtë rast të kërkohet qasje në informatat e klasifikuar nga Ministria Mbrojtjes së Serbisë, mbi aktivitetin e brigadës 37, do thonë brigadës motorizuar numër 37, që kryesisht kanë mbulu, gjatë kohës të kanë mbulu, nuk është fjala duhur, por që ka vepru, kuptim të kryrës së krimeve, kryesisht në regionin e Drenicës, me që ka një sër rastësh, rastën këtë rast një sër, po them, nga disa masakra që janë kryer nga forcat sërbe, policore dhe ushtarake në regionin e Drenicës gjatë luftës, ne kemi ende persona që vazhdojnë të jenë listën e persona ose viktima që vazhdojnë të jenë listën e personave të zhdukur dhe nuk ka asnjë dilemë ose pas një dyshim që në to arkiva, do të thonë arkivat që këtë rast edhe që përfshin veprimet e kësaj brigade, po edhe brigada të tjera që kanë qenë që kanë operuar që thon gjatë kohës luftës. Jo vetëm në Drenicë. Kanë kanë operuar po përdor gjithmonë në kuptim të krimeve që kanë krimeve, krimeve të cilat kanë ndodhur jo vetëm në Drenicë, por në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Në rastin konkret brigada 37 që është në këtë rast udhëheqë nga Ljubiša Divković në kohë gjatë, domthonë ka qenë edhe udhëhes si ushtrisë serbe. Domthonë ka qenë njëri parë në ushtrinë e Serbisë. Vitet fundit, kur tani vitet fundit, këtë rast për referohem për koincidencë ose për paradoks, do të thonë edhe vitin 2014-2015, edhe të njëjtën kohë ne kemi qenë të angazhuar në procesin e zhvarrimeve të gjetjeve të mbetjeve mortore të viktimave të 54 kufoma në varrezën e rudnicës të Rashkës, pra varreza masive në rudnicën e Rashkës. Edhe kjo brigadë pikrisht bazën ka pas në Rashk dhe pastaj gjatë kohës luftës ka qenë përfshirë në regionin e Drenicës. Por, është një fakt tjetër që më duhet me rifeksu, që nga vareza Rudnicës Rashkës, po dhe vareza tjetër masive në Kishëvak, që pashtu është në regionin e Rashkës, nga këto dy vareza, janë gjetë zhvarros mbetjet mortore të viktimave të luftës, të masakrave të, që janë kryer nga forca serbe në Rudnicë. Këtë rast është masakra e Rrezallës, ku më shumë se 80 viktima, ose nga më shumë se 80 viktima, dikon 36 për tyne ka qenë listën e personave të zhdukur, për pjekje, si që thashtë, forcat sërbë për fshjene në qurme të krimit. Dhe masakra të Rrezallës është një nga masakrat që ka dhe dokumente të dhana, dëshmi, që disa për cilat kanë qenë publike, që është konfirmuar që është kryer nga forcat e ushtrisë jugoslave, do të thonë ka qenë ushtria përfshirë direkt në këtë masakër. Ekzekutimin, masakrimin e qytetarëve civil shqiptarëve, do të thonë të fshatit Rrezallë, dhe fshatrave për atë rast ka qenë fshati Marin, dhe disa të mosafirë siç ka qenë rasti nga Injeteriu nga fshati Lozic. Dhe eshtat e 36 viktimave, do të thonë të masakrës së Rrezallës, janë gjetë dëshvaros pikrisht në lokacionin e varrezës masive në Rudnicë të Rashkës dhe lokacionin e varrezës masive në Kishëvak të Rashkës. Dhe bashkë me viktimat e masakrës së Rrezallës në Rudnicë të Rashkës janë gjetë dëshvaros edhe eshtrat ose në viktimat mbetin mortore të viktimat masakrës Qikatove vjetër dhe Zabeli i Ulët. Pra në varrezën e Rudnicë janë gjetë dëshvaros mbetin mortore të 54 viktimave, për dresa në lokacionin në varrezën masive në Kishëvak, janë gjithë dëshvaros në betë mërtore të nën viktima ose nën individve, nga cilat ne, do të me teksu këtë fakt, ne kemi klasifiku nga cilat, më thonë, nga këtu nën viktima, 7 për tyre kanë qenë në të reja, pa që kanë qenë listën e personat e shdukur, tërsa 2 raste kemi klasifiku si raste ribashkimi, me që e shtra së të mbetë mërtore të të njëtë personat, të njëtë viktimave, i bie dikun para prakisht, do të vitet më parë, i bie që janë gjetë dëshvaros nga varreza masive në Rudnicë. Do të thonë në dy lokacione, pavarësisht që janë në regionin e Rashkës, në dy lokacione ndryshme, do të thonë janë gjetë eshtrat e të njëjtë persona ose të njëjtë viktimave.
Zoti Gara, derisa Serbia, institucionet e Serbisë të kthejnë përgjigje që të vazhdoni gërmimet edhe në territorin e Serbisë, ju do të vazhdoni gërmimet në këto lokacione dhe lokacionet e tjera të cilat i thatë gjatë kësaj bisede. Ka dhe një sër rastësh në cilat ne jemi duke punuar ose të angazhuar bashkë me kolegë nga drejtoria policisë për hetimin e krimit luftës, po edhe gjithsesi ekspertë apo kolegë nga Institutit të Ministrisë Gjigjore, po edhe me mbështetjen e mekanizmave ndërkombëtare që janë pjesë e këtij procesi, që jemi duke trajtuar si lokacione, si informata, që për lokacione në territorin e Kosovës, apo lokacione në territorin e Serbisë, apo në raste të tjera. Por, këtë rast, sigurisht, sfidë në raport me Serbinë mbetet jo vetëm qasja në lokacione në territorin e Serbisë, por mungesa bashkëpunimit dhe në kuptim të ofrimit të informatat, si që është rastin konkret të shkresës të fjallë, mungesa ka dëshmërisë për të ofru informatat nga arkivat e tyre, bi bazën e cilave pastaj ne pas një dyshim duke pas parasysh edhe veprimin kuptim të hierarkisë institucionale, domthonë se krimet në Kosovë nga forca serbe janë kryer nga institucionet e asaj kohe. Dhe kjo po e bën zoti Gara që Serbia nuk po e zbaton edhe një marrëveshje e cila është arritur në mes të Kosovës dhe Serbisë pikrisht për personat e zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Edhe gjatë përpjekjes për finalizuar se të arrit këtë dakordsim, po edhe gjatë takimeve që edhe tani mbahen ku ato mekanizma të tjera siç është grupi punës për personat dokument ndërmjetësimin e komitetit ndërmjetësor të Kyçikush. Ne presim javën e ardhshme që kuadër të mekanizmit për kuadër grupit të punës të kemi takimin në nivel të ekspertëve, për kuadër në grupit të punës për mjekësinë ligjore dhe ekipit analitik, po mes dy delegacione të kemi një takim me ndërmjetësimin e komitetit ndërmjetësor të Kyçikush që do të mbahet bështin. Apo edhe në fillim muajit shtator do të kemi një takim në nivel regional, pra që do të jenë përfshim jo vetëm pasues se Komisioni Qeveritar të Republikës Kosovës, por edhe Republikës Kroacisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Malit të Zi dhe Serbisë. Pra, edhe në vetëm rastin e marrëveshjes në Brusel, po edhe në kuadër të këtyre dhe mekanizmave takime të vazhdueshme, është gjithmonë shqetësuese dhe sfidë për procesin, qasja politizuese Serbisë kundrejt kësaj problematike, që faktikisht përkundër përpjekjeve dhe angazhimeve të institucionit të Republikës Kosovës, ne vazhdojmë tani të kemi më shumë se 1600 persona që vazhdojnë të lindisin e persona të zhdukur me forcë, pra kemi me qindra familje që vazhdojnë të jetojnë jo vetëm me dhimbjen, por edhe ankthin e pritjes për të cilën vërtetën për fatin dhe vendodhjen e të dashurit të tyre. Një drejtë që theksova edhe më parë, një drejtë që garantohet me legislacionin fuqijor të Republikës Kosovës, po pothuajse me të gjitha konventat dhe dokumentet ndërkombëtare që trajtojnë këtë çështje, po çështjen e personave të zhdukur me forcë, tu përfshi këtë rast edhe deklaratën e 2 majit, pra arritur përmes dialogut në kuadër të dialogut në Brusel. Kosovë, Serbi. Faleminderit shumë zoti Gara që ishe në Info Plus dhe ndat të gjitha këto informacione të rëndësishme për shikuesit e televizionit të Kosovës. Faleminderit ju për mundësinë. Do të flasim tash të nderuar shikues me kryetarin e sindikatës së policisë së Kosovës, zotin Imer Zeqiri, me të cilin do të mundohemi që të flasim për kërkesat e kësaj sindikate. Zoti Zeqiri, mirë se erdhe në Info Plus. Mirë se gjeta, faleminderit. Ditëve të fundit është raportuar që për dorëheqjet e shumta të zyrtarëve policor, na thuaj cila është e vërteta. Po, në realitet, për këtë vit, dhe më hanë në 6 mujurën e partë e këti viti, kemi sakt 35 dorëheqje të pjesarëve të policisë Kosovës, dhe si pas informacioneve që unë i kam, shumica këtyre dorëheqjeve janë përshkak të kushteve dhe përshkak të paknatësive që rrodhen edhe në ligjin e pagave, ligjiri i cili u implementua, dhe kryesisht një farforme të them njërë figurative e ka mbush kupen ajo shtesa për rrezikshmërinë punë e cila që nga implementimi i ligjit të ri të pagave deri me tani që veç u bën 5 muaj nuk është ka ekzekutohet në pagat e zyrtarëve policor dhe shtesat e tjera për punë specifike. Vetëm ta sqaroj një detaj që ne në policinë të Kosovës i kemi dy kategori të punësuarve, kemi zyrtarët policor me autorizime policore, që janë policia e Kosovës, dhe stafin mbështetës civil, e që prej tyre kemi kategori të ndryshme të profesioneve të cilet në mbështesin edhe në plane operative, edhe në punët e përditshme, nëse fillojmë nga ekspert të IT-s, ekspert të ekonomisë, mandej mjeshtër të ndryshëm të profileve të ndryshëm, si që janë automekanike, ajustatore, muratore, etjera, dhe kjo kategori, po ashtu me ligjin e ri të pagave, është goditur jashtëzakonisht shumë, prandaj që të
Të të dy palët kemi pak natësi dhe të kjo shifra 35, 29 prej tyre janë zyrtarë policorë me autorizime policore dhe 6 prej tyre janë të stafit civil. Po, do me thonë 35 policë të cilët 29, si që thatë, prej tyre janë zyrtarë policorë, të tjerët janë staf për cilës të cilët i nevojitën institucionit ka ndodhur edhe viteve të kaluara, viteve të mohershme që të keni dorheqje nga policia e Kosovës, nuk e besoj që kjo është viti i parë që ka policë të dorheqër. Po, falënderit, në realitet po, dorheqje kemi pas edhe gjatë viteve të kaluara. Dhe ta japim një statistikë që e kemi që nga themelimi i policisë Kosovës, e që tani po bëhen 24 vite, kemi deri në janar, deri në dhjetor të vitit 2022, kemi 2250 dorheqje nga vullnetare nga policia e Kosovës, e që edhe kjo është, ndoshta këto vitet e fundit ka pas pak më shumë, sepse se cili prej tyre ka pritë se ndoshta do të kemi kushte më të mira dhe kushte më të favorshme qoftë për kushtet e tjera të punës dhe të një pagë më të dinitetshme. Dhe më thonë dërhet që kemi pas në vazhdimësi, sepse kërkesa policia Kosovës ka pas vazhdimisht ndër të tjera kërkes me një rëndësi të veçantë, ka qenë sigurimi shëndetësor dhe jetësor të cilin pjesëtarët e policisë Kosovës nuk e kanë, e duke u bazuar në punën specifike që bëhet në policinë e Kosovës, për pos stresit dhe obligimeve të tjera ligjore, kemi edhe rrezikshmërinë për shëndetin dhe jetën e policit, dhe si statistikë mund të japi që deri me tani kemi 23 zyrtarë policorë që e kanë humbë jetën gjatë kryerjes së detyrave zyrtare, kemi qindra të tjerë që janë lënduar dhe nga këto lëndime kanë mbetë me aftësi të kufizuara, kemi qindra zyrtarë që janë me smundje kronike, kemi disa një numër të konsiderueshëm zyrtarëve që janë smurë gjatë kryerjes së detyrave zyrtare dhe që edhe kanë vdekë në vendin e punës, dhe kjo më merr mendja që është një statistikë që tregon shumë qartë që për policinë e Kosovës duhet patjetër të bëhet sigurimi shëndetësor dhe jetësor. Jemi ndoshta policia vetme në botë që nuk e gëzojmë këtë drejtë, e që do të duhet të bëhej më një herë. Po, kërkes kjo, zoti Zeqiri, që nga themelimi, kërkes e ka hershme kjo, dhe më hanë kjo nuk është e këtyre viteve të fundit, mirë po, më lefi po rritet dal nga dal, kur neve tani na del parend, hiq kjo shtesa për rrezikshmëri në punë, derisa na e shohim që në të gjitha operacionet, qoftë në cilën do pjesë të Republikës Kosovës, po edhe pjesa veriore që çdo herë zyrtari policor është gjatë kryerjes detyrës zyrtare ka rrezikshmëri në punë dhe kjo të vijë në pyetje, mos të ekzekutohet shtesa për rrezikshmëri në punë, nuk e ka asnjë kuptim logjik. Pas miratimit të ligjit të pagave, si sindikat keni dërguar disa herë shkresa edhe tek ministri i punëve të brendshme, por edhe tek kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti pikrisht sa i përket kërkesave që ju si sindikat e policisë keni bërë, e të cilat i keni dërguar edhe tek avokati i popullit. Pra, pas miratimit të ligjit të pagave, është thënë që janë ngritur pagat edhe në policinë e Kosovës, ndërko që nga kjo që sa po e thatë, në bazë të asaj po i bie që me heqen e rrezikshmëris kemi ulje të pagave për disa zyrtarë në policinë e Kosovës? Në realitet, unë vetëm pak më largë isha shku. Ne kemi qenë edhe në diskutim publik para se të implementohet ligji i ri i pagave dhe kemi adresuar dhe kemi dhënë komentet tona, vërejtjet tona, propozimet tona, të shumica prej të cilave nuk janë marrë parasysh. Në realitet, kemi një ngritje page, sa i përket pages bazë të polici i lartë, të kategoria e policit. Mirë po, kur kemi parasysh, mos ekzekutimin apo heqjen e shtesave për rrezikshmërinë e punë, mandej zbritja e viteve të përvojës së punës nga 0.5 në 0.25, që edhe ajo ka ndikuar që të mos rritet paga, mandej kemi edhe shtesat e tjera, mandej
kë klasifikimin e koeficient për të dy kategorit, edhe për zyrtarët policor, edhe për stafin civil në policinë e Kosovës, nuk kemi pas ngritje page, po, ma konkretisht, te zyrtari policor mund të jetë një ngritje e lehtë e pages 30-40 dhe 30-40 euro, por që kemi zbritje page te kadeti policor, kemi zbritje page te praktikante dhe policiri, dhe kemi zbritje page nga grada major deri te drejtori i përgjithshëm. Dhe në këto kushtet në të cilat ndodhe një inflacion jashtëzakonisht i lartë, a do të duhet të bisedonim se nuk ka ngritje page, po ka zbritje, dhe ky është edhe ai një lloj, kjo është ajo që ka rrit paknacin, në përgjithësi në brenda policisë Kosovës, dhe kemi ardhur deri në këtë pozicionin që tani më, për 5 muaj, kjo shtesa për rrezikshmëri, duke janë ashkaluar edhe kërkesat e tjera që i kemi adresuar, që thatë ju drejtuar edhe ministrisë edhe qeverisë, që të cohen kushtet të bëhen, të bëhemi me një sigurim shëndetësor, të paguhet shujta për policinë e Kosovës, të paguhet një shpërblemi një pagë për fond vit që kemi të realizuar apo të drejt me një ulëzim administrativ. Mandej, të ligjiri i pagave, zyrtari policori cili është pensionuar, të vetmin shpërblem e ka pranuar 3 paga për cilëse. Edhe ato ligjiri i pagave i ka anulua. Dhe më hanë në se cilën pik, pak nga pak dhe me shtesën e rrezikshmërisë, ta them figurativisht, është mbush kupa në policinë e Kosovës dhe po e them shumë sincerisht, kjo ndoshta situata aktuale edhe në veri të vendit, ndoshta e ka ndalë pak këtë dërheqjet zyrtare policorë, sepse më të interesuar janë që në këtë rast të mbrojnë, të kenë siguri për qytetarin dhe të mbrojnë integritetin e vendit, për ndryshe, unë mendoj se dorëheqjet policinë e Kosovës, edhe pse unë kontaktoj për çdo ditë me zyrtar policor dhe thonë, nëse këto kushte nuk plotësohen, dorëheqje kemi me pas edhe në vazhdimësi. Prandaj unë kërkoj që të kthehet vëmendja ka policia e Kosovës, sepse neve me këto dorëheqje po humbim profesionist, e që një farforme po dëmsohemi si institucion i sigurisë. Prandaj neve na duhet të gjithë ata profesionist, të cilët edhe kanë dhënë dorëheqje dhe të cilët i kemi policinë e Kosovës, janë të trajnuar dhe është të gjithë janë trajnuar dhe janë shkolluar me buxhetin e këtij shteti. Do me thonë, të dorëhequrit janë policë me përvoj, nuk janë policë të cilët ju kanë bashkuar policisë e Kosovës gjatë muajve ose vitit të fundit, por po më intereson ta di, zoti Zeqiri, nëse keni informacione se ku kanë shkuar këta policë të cilët kanë dhënë dorëheqje nga policia e Kosovës? Vetëm ta them se shumica prej tyre janë profesionistë me një përvojë ndoshta mbi 6-7 vjeçare apo 10 vjeçare, jo që nuk kemi edhe policë të ri, mirë po ky është një numër jashtëzakonisht modest, i vogël, domthonë shumica janë profesionistë dhe shumica e kanë gjetë veten qoftë brenda qoftë jashtë vendit. Domthonë një pjesë e tyre kanë migruar, kanë shkuar jashtë vendit, po një pjesë e tyre janë brenda vendit. Ta them, një profesionist, nëse e marrëm një staf civil, një IT, në policinë e Kosovës, atë sa ka pagën, në cilën do ndërmarje private, sa do vogël që është, aje merë tre fishin e pagës të polici. Pra ndaj neve duhet i rujmë këta profesionist, ose ta marrëm shembull të zyrtarë policorë, të cilë neve edhe zyrtarë policorë shumicën i kemi profesionista dhe i kemi me kualifikim të lartë, e ata që e kanë pasë, dhe kanë fakultetin juridik dhe provimin e jurisprudencës, një pjesë, një numër i konsiderueshëm i tyre kanë kaluar në avokaturë, gjë që kanë një pagë më të mirë dhe një standard më të mirë. Domethënë, këtu është ajo që ka neve si sindikat po kërkojmë, që të kthehet vëmendja ka policia Kosovës, që plotësohen kushtet dhe mirëqenia e policisë Kosovës, që ne mos t'i lëshojmë ata profesionist, sepse na duan. Derisa ne ishim duke biseduar, ka ardhe dhe një njoftim nga policia Kosovës, e i cili flet pikrisht për fazën testuese të pilot projektit
për kamerat e trupit në policinë e Kosovës. Në njoftim, policia bën të ditur se mbështetur në detyrat dhe autorizimet e policisë të parapara me ligj, si dhe me qëllim të rritjes së përgjegjësisë, transparencës dhe llogaridhënies ndaj qytetarëve, e po ashtu rritjes së besimit të qytetarëve ndaj policisë. Vite më parë policia e Kosovës e mbështetur dhe me përkraje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishte filluar pilot projektin për pajisje të zyrtarëve policor me kamera në trup. Do me thonë, kjo është një lajm i mirë, besoj, sepse kove të fundit kemi pas edhe disa arrestime nga IPK-ja ndaj zyrtarve policor, si sindikat, sa e dëmton kjo policinë e Kosovës, raset e fundit të cilat ka ndodhur. Dhe po më intereson pikrisht edhe tek ky pilot projekti i cili pas ka filluar vendosja e kamerave në trup tek policët, e rrit besueshmërinë e qytetarëve ndaj zyrtarëve policor. Në realitet kjo po edhe rrit besueshmërinë, mirë po edhe është mjaft e dobishme për policinë e Kosovës, sepse kur keni kamerë, do më thonë, nuk do të mund dikush të plasoj një ankesë të rrejshme për policinë e Kosovës, sepse ai do t'jetë një incizim. Do më thonë, është shumë i mirë pritur kjo pilot projekti për vendosjen e kamerave, gjë që do t'a tregon të realitetin, edhe sjellin e policit, edhe sjellin e personit me cilin balafaqohet policia. Do më thonë, kjo është jashtëzakonisht produktive, kurse sa i përket punës së arrestimit të zyrtarëve policor nga inspektorati policor i Kosovës, neve me këtë ardhje e them, por është shumë e vërtetë që kemi pas shumë raste se që zyrtarët policor janë shumica prej tyre gjatë trajtimit apo arrestimit kanë dalë si të pafajshëm, dhe ta them shumë sinqerisht, çdo herë kjo unë mendoj që e ul integritetin në policinë e Kosovës, sepse kur them që shumica prej tyre janë shpallë të pafajshëm dhe asnjëherë kurse ka ngritë zonën, domthonë lajm bëhet arrestimi i zyrtarëve policor, ndërsa asnjëherë nuk është bërë lajm kthimi i tyre i pafajshëm në vendet e tyre të punës, sepse shumica e tyre që janë trajtuar me vite nga IPK-ja sot i kanë detyrat zyrtare, të cilat kryejnë të njëjtat detyra zyrtare. Janë bërë lajm edhe për kthimin e policëve të cilët kanë dalë të pafajshëm, jo vetëm të policëve, por edhe të zyrtarëve të tjerë, të cilët gjykata me vendim të gjykatës janë shpallur të pafajshëm dhe janë kthyer detyrave dhe përgjegjësive të tyre në vendin e punës. Dëgjam, nuk e pata vërejtje për mediat, e pata vërejtje për ata të cilët bëjnë një arrestim të tillë, dhe kur një zyrtar, qoftë vetëm një zyrtar policor, arrestohet i pafajshëm, besoj që ata që e kanë bërë atë do të duheshin të dilnin publikisht dhe të kërkonin falje për këtë. Përndryshe, po e them lajm për shkak se një farforme ai polëndohet personaliteti vetë një zyrtari i cili është i pafajshëm, dhe kur bëhet lajm se ai është arrestuar për një vepër penale, ku po mbetet ai, ku po mbetet familja e tij, andaj ku po mbetet edhe institucioni si institucion, për shkak se unë mendoj se policia e Kosovës, jo vetëm në rajon, po ndoshta edhe më zgjerë, është policia më profesionale dhe më kredibile, prandaj neve duhet ta ruajmë këtë polici dhe jo ta shtyjmë, jo ta ndrydhim, jo ta keq përdorim apo edhe ta keq trajtojmë në çfarëdo forme qoftë, sepse vërtet jemi kategorojnë, policia e Kosovës është kategorojnë një profesionalizëm jashtëzakonisht lartë, edhe ato të gjitha ato operacione dhe të gjitha ato punë që kryen janë që shihen, preken dhe i shesë se cili qytetarë, jo vetëm ne. Po, dhe me që jemi tek kërkesat e sindikatës karshi institucioneve, pra po flasim për kërkesat e sindikatës policisë e Kosovës, pra është pagesa e rrezikshmëris, dhe po më intereson ta di, keni dërguar të gjitha vrejtjet sa i përket ligjit të pagave tek avokati i popullit, po bëhen 5 muaj, zoti Zeqiri, keni marrë ndonjë përgjigje nga avokati i popullit sa i përket kërkesave që ju keni dërguar në raport, pra me ligjin e pagave, në raport me pagesat, në raport me rrezikshmërinë dhe kërkesa tash e sa vjet e ka moqme, si që e tham, sigurimi shëndetësor për zyrtarët policorë.
Në realitet, neve kërkesën të avokati poplit e kemë dërguar me ato vrejtit që i kemi pas në ligjin e pagave cili u implementua. Ishte pra shtesa për rrezikshmëri, shtesat e tjera jashtë orarit të punës, të cilat i kanë kufizuar me ligj vetëm me 1% të buxhetit të pagave. Mandej ka qenë klasifikimi me koeficient edhe të pjesës së stafit civil që i përmenda, edhe të policisë së Kosovës. Kemi dashur të bëni një balans në krahasuar me institucionet e tjera. Për ta marrë shembull, neve kemi dallim gati 2 koeficient me gradën e njëjtë me FSK-n. Dhe jemi 2 institucionet të sigurisë, pse te policia të jetë 2 koeficient më pak, ta marrim te secila grad, cilën do grad, shembull, dhe këtë kemi kërkuar dhe e kemi kërkuar që edhe koeficienti te pjesa e stafit civil të jetë e barabartë me institucionet e tjera profesionet që neve i kemi brenda policisë Kosovës. Prandaj, neve përgjigjen nga avokati i poplit nuk kemi marrë konkretisht për ato kërkesat, për pas që kemi marrë një feedback apo një përgjigje se kërkesa është në regull dhe, si që dim, avokati i poplit jo vetëm kërkesën tonë, për dhe kërkesat e tjera i ka dërguar në kushtetuese. Po, dhe prit një si sindikat vendimin e gjykatës kushtetuese për të vepruar tutje me kërkesat e juaja. Po, ajo është gjykata kushtetuese dhe besoj që asaj nuk i dilet për para. Në më hanë, qëfar do që tjetë vendimi i gjykatës kushtetuese, neve do të pajtohemi mirë, po e di që kërkesat tona kanë qenë shumë reale, shumë të arsyeshme dhe shumë të nevojshme për policinë e Kosovës. Zoti Zeqiri, faleminderit që ishe pjesë e InfoPlus-et. Faleminderit edhe juve, punë të mbarë. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që keni qëndruar gjatë këtyre minutave të shoqëruar me magazinën ditore InfoPlus. Unë juftoj që edhe më tutje të vazhdoni të shoqëroheni me programet tona në vazhdim. Bashkë do takohemi të hënën, ju dëshiroj një vikend të këndshëm.